Në gjimnazin Leonid Tomeo është zhvilluar një promovim libri, nga më interesante që është botuar kohët e fundit nga letërsia e Burgut. Ishi burgosëri politikës Senagjiej, solli në përmjet librit Balad për tartin e spaqit, një ngjarje reale thuajse në kufitet pabesueshmes, atë të ekzekutimit me varje gjatë revoltës së burgut të spaqit, të tartit, qenit të burgosërve. Ky libër është nga më preksit, i ngarkuar me një simbolik emocionuese dhe domethënëse, që të nguritet fort në mendje dhe të ngjallë trishtim. Libri është gjallë gjithashtu kuriozitet të madh tek nxënësit e pjesëmarrësit për një periudhë që ata si imagjinojnë dot. Një shkrimin tim për baladën e tartit të spaqit e prezantova ke nxënësit e shkollës Tomeo. Dhe jam shumë i kënaqur. Më ndjej jetoj me këtë rini të mrekullueshme, me këta student të mrekullueshëm që kanë mendimin e kthjellët dhe duan përparimin e kohës. Duan Europën, duan dritë, duan dituri, duan atë dheun e tyre edhe të rrinë në atë dheun e tyre. Mes viktimave të kësaj revolte të burgosur të rendisin dhe qenin e tyre besnik, të spaqit, tartin. Pasaj sulmoi një polici që po qëllonte me levë të hekur dhe gjakosi një të burgosur në kokë. Tardi i hapi plak policit dhe neutralizoi, dhe për këtë qëlluan me armë, zjarri dhe e plagosin. Ashtu ajo fshe, pas shuarjes së revoltës me dhunë të spaqit, 4 nga të burgosit u dënuan në pushkatim, 80 të tjerë u dënuan me 25 burg, 100 vetë u dënuan me 1700 vite burg, nga të ekzekutuarit ishte dhe qeni i burgut Tardi, thekson Hyseni. 15 vjet burg, kam shkruar 4 libra, një burg në liri, rilindja e shpirtit, dialog i pamundur dhe e fundit balada e tartit spaqit, të cilën më nxiti një bashkëvojtësim nga Amerika, pasi pa një artikull që bëra për këtë tartin e spaqit dhe më tha, "Të lutem Hysen, tha, bëj diçka për tartin, tha, edhe barazoje me heroin tan, tha, se edhe ai është një hero." Edhe kështu është e vërtetë. Ekzekutimi i tartit u cilësua si tragjedia radhës në burgun e spaqit. Hysen Haxhiej e përshkruan me notat të thella pesimizmi momentin tragjik të ekzekutimit të tij. E dënuan me varje qenin. Edhe e varën për para të burgosurve. Të burgosurve duke qarë dhe duke ullur, duke ullëritur, dhe njeri nga ata, Zefi nga Shkodra, koloneli Zogut, që kishte bot 23 vjetë burë, thotë, më mërë një mua më varni, vetë ma temo se varni, do një shpirt, po, më mërë një mua, ullu, ullu, se do dhira dhe ty, thaj, zonës ministri, edhe e vari qenë, kjo është mëse e vërdetë. Duke shkruar një homazh për rënjen e këtij qeni fisnik, realisht për kauzën e tij të besnikërisë, Hyseni ka shkruar se në botë gjatë rrjedhjeve të historisë janë varur qindra dhe mijëra njerëz, por nuk ka dëgjuar që të varet një qen, siç ka ndodhur me tartin e paharruar dhe të guximshëm të spaqit.